Ndërsa forcat amerikane kanë filluar tërheqjen nga Afganistani, drejtuesit e Pentagonit nuk u dhanë ligjvënësve përgjigje se si do të zgjidhen disa probleme që vazhdojnë. Dëgjojmë të thoni se po punojmë për këtë. Mendoj se duhet të ishte zgjidhur përpara se të njoftoni se do të largoheshit, tha ligjvënësi Rogers. Ndër pikpyetjet pa përgjigje është edhe se si do të vazhdojnë Shtetet e Bashkuara trajnimin e partnerëve afgan. We are still doing planning. Jemi ende duke planifikuar se si do ta ofrojmë këtë lloj mbështetje kur nuk do të kemi praninë në terren, tha ndihmës sekretari mbrojtjes Helvi. Apo se ku do të stacionohen forcat amerikane në mënyrë që rrjetet ushtarake dhe ato të zbulimit të vazhdojnë të identifikojnë dhe eliminojnë kërcënimet e terrorizmit rajonal. We have to maintain. Duhet të ruajmë qasjen tek bazat ushtarake dhe të drejtat e fluturimit ajror. Këto janë gjërat që po diskutojmë, tha zoti Helvi. Pothuajse të gjithë anëtarët e Kongresit të pranishëm në seancën dëgjimore i kërkuan Pentagonit të gjejë me shpejtësi mënyrën për t'i ofruar viza speciale emigrimi afganëve që ndihmuan personelin amerikan. Rreth 18,000 afganë kanë aplikuar për këto viza të friksuar se talibanët do t'i vrasin pasi t'i janë larguar Shtetet e Bashkuara. Një koleg afgan i ligjvënësit Jason Crow u vra nga talibanët në janar. Assassins jumped out and gunned him down in front of his son. Vrasësit i dolën përpara dhe vranë në sytë të birit. Pak javë më vonë, djali i madh u kërcënua me vdekje nga talibanët. Ai dhe shumë të tjerë se shpejti do të vdesin nëse ne nuk veprojmë, tha ligjvënësi Crow. Përfaqësuesit e të dyja partive thanë se tërheqja është gjëja e duhur pas vitesh ngërçi ushtarak. You cannot tell me that after 20 years. Pas 20 vitesh nuk mund të themi se 1, 2, 5 apo 10 vite të tjera do të ndryshonin diçka. Do të kërkonim kështu njerëzve të vdisnin pa arritur ndonjë gjë, tha ligjvënësi Smith. Por ligjvënës të tjerë republikanë dhe demokratë shqetësohen se talibanët, të cilët ende mbajnë lidhje me Al-Qaidën, mund të amposhtin qeverinë afgane në mungesë të një pranie ushtarake amerikane. Jam i shqetësuar se po uajapim vendin njerëzve që synojnë të zhvillojnë aftësinë për t'u rikthyer dhe për të sulmuar Shtetet e Bashkuara, tha ligjvënësi Wilson. Nëse qeveria bie, shumë friksohen se ushtrisë amerikane do t'i duhet të rihyjë në vend, me një kosto të lartë financiare dhe në jetë njerëzish, për të rindërtuar bazat e mëparshme.